شرط بيغمبر صلى الله عليه وسلم اعملوا فإن كل ميسر لما خلق له قنوني سبس الله ستسلت كوبر تياد لسوة ما إيس كأيوه برتسير نشكريوه فتي نسا دون بيشين بانوري جنتت قنو بس الله تالتون إذا كني فريت جثنا إذا كني شارو شمارا se kur nisesh në rrugën e veprave të mira ajo shkon të të letue jo vetëm kaq por të të dashuru jo vetëm kaq por të bërë nevoj jo vetëm kaq duke u shëndru në varfëri për shembull namazin fillim se si i kur fillon me e vendos me i fal 5 kohët e namazit e ka vështirë se du të minit hazër thirje zonë i tashdimit për shembull nëse ka vendos është pëndu të ashtimit, shumë shpet namazët, tama me kreu drekën, e përfundoj drekën, thire e zonë i qenis, tama e përfundoj qenin, e zonë i akshamit, e në filimi ki vështirë, me sabaj, mas, ej, kush qotë në gjarë sati, ftoft, dimën, akëll, kush më rabdes, e ki vështirë, kërë po, filon me e thën atë vështirësin, atë refuzimin e nefsit, me luft gjihat nefësit tanë me mund me kontribut me vepër të vazhdueshme pas një kohë fillon të bëhet e dashur ose i dashur namazi për ty edhe don të falisht me dashuri shkon me dëshirë shkon me vullnet shkon pas kësaj duke fillu ti mu fal të bëhet nevoj që nëse të vanoj namaz e një ndishka një boshlëk a e fala për në dhe kërën se fala gajle, prekupim pëse se ki nevoj për namaz pas kësaj kryos lirëshmëria dhe ma madhe bosh i në varën nga namazin krejt i lend namazin nuk e lend dhe në të regojnë në shumë raste bilëm mas është ofër të dje për gjematin musliman plet që i kemi që i 50 vjetë 6 rika po namaz është ismur, ka skleroz për shemëll nuk është i përqendruar mirë një jetë, i haron gjanat gjerë që i kujtojt a i fala namazin a u fala a i fala mirë dhe të jesh bo, përndaj ka po 80 vjetë, 85 vjetë, 75 vjetë. Gajle e ti kryesor është namazin, se është bo i në vartë e ti namazin. Edhe nuk ka gajle ti, nuk dhëtë në a bona shpija, zbona shpija, kam para, s'kam para, kam malë, s'kam malë. Namazin. Edhe normalisht kjo është një stadion, një nivel i lartë që e arinë besimtarit duke fillue, me luft ndaj nefësit ti arin dhe që a i botë namazi pjesë për mërës e jetës nëse i mungon ajo i mungon jeta dhe për kështë ka këbësimtari duhet me luftu nefësin e ti që vazhdojnë në veprat mira dhe i sa të ti bëhen dashura edhe nevojshme në jetin e ti dhe normalisht atëherë i botë edhe let edhe afër gjennetit.